Mbase I pëlqen qunat, Jori Delli bën deklaratën e papritur për Kristin. I ftuari I par I special në kepin e VIP-ave ka qënë Krist Aliaj. Në puntatën e dytë të emisionit kjera tito e prezentoj atë dhe banorve të tjerë, ku disa për e tyre nuk e pritën as pak mirë, dërto ka qënë dhe Jori e cila I ka ngelur hatrë me Kristin. Ky fundit teksa ka qënë I ftuar së bashku me Jori në edil ta, ajo është tipi femrët që ka shumë qep ose preferon quna mafioz. Dërko Jori para kamerave tha për Kristin. Të kam quar në gjiro, kemi folur bashk. A, kur jemi takuar bashk, nuk me thot këto gjëra, nuk më kërkoj as falje. Ndjem shumë e zhgënjur nga kjo gjë sepse nuk e prisja fare. Prandaj thash, unë në rrugën time dhe ti në rrugën tënde. I pëlqyen, të pëlqyen, I pëlqyen dhe vajzat, sigurisht më shkruaj në çdo gjë tjetër. Më ka treguar dhe disa mesazhe, por ai as I përgjigjet. Nuk e di se çfarë bën. Mbasi I pëlqen çunat, se di, fshije këtë fshije. Ka thënë ndër të tjera.